Çfarë po ndodh me shtetin e së drejtës? Ku kanë ngjecur reformat në drejtësi? Çfarë po ndodh me vettingun? Këto dhe pyetje të tjera do të provojmë të shtrojmë për diskutim me e sëdëm në Kam knatësin, të ftuarin e sadëm në kuadër. Kam gnatsin ta kem në studio zotin Azrem Bytyçi, njësi këtyre çështjeve me profesion avokat. Zoti Bytyçi mirë se erdhe në kuadër. Mirë se ngjeta, faleminderit për ftesën. Është hera e dytë që ndodhesh në emisionin tim dhe pak a shumë do të cilim rreth aty në temave që kemi trajtuar më herët, mirëpo po shpresoj që të thellohemi më shumë disa problematika me kënaqësi. A, a ka dështuar reforma në drejtësi? Jo, mendoj që është herët dhe nuk është forma dure e duhur e pyetjes apo e përgjigjes se a ka dështuar reforma në drejtësi, ajo që është e ditur është që kjo qeveri ka bërë përpjekje sipas analizës së saj që të bëjë reforma në drejtësi përmes koncept dokumentit bi vetingu në, në kshilin prokurial, por edhe të këgjyshtar dhe prokuror, që cili është votuar pikresht para dy viteve në qeveri, dhe frytet apo etapat e tjera të zbatimit ti mekanizmi nuk kanë filluar. Ky, ky koncept dokumenti vetingut përbën bazën elementare të përceptuar me për qeverisë për më do të mund të realizojë një reformë esenciale, e cila në esenc ka rishikimin ose vlerësimin e integritetit gjyqtarëve dhe prokurorëve, profesionalizmin e tyre, performancën si dhe përjardhjen dhe kontrollimin e pasurisë. Në parim, ky është proces i cili në të gjitha vendet e tranzicionit, të cilat synojnë që të përmbushin standardet më të larta të demokracisë dhe transparencës është zbatuar. Mirë po, mënyra e zbatimit të tyre ka pasur qalime dhe zërgjatje në vende si kurse Shqipëria apo Kroatia. Por, ajo që është e ditur është që nuk është e letë për të zbatuar, për arsuje se këj koncept është shumë i përgjithshëm, edhe këj koncept mundet të transformoj sistemin e drecis për arsuje se nuk do tjetë e letë që ato filtrat e atyre kritereve të cilat e kalojnë nivelin e pranushmërisë nga një komision një veçant, i veçantë i përcaktuar nga ana e nga qeverisë së bashku me mekanizmat e tjerë të drejtësisë do të mund të kalojnë në filtrat e vet gjyqtarë dhe prokurorët. ë uh, Unë mendoj që ë uh, sot problemi në drejtësi, problemi në drejtësi janë më shumë jo të natyrës vetingut, po janë më shumë natyres kushtetuse dhe ligjore, uh, për arsye se uh, ligjen fuqi e kanë para po një pavarësi të atil, po dhe në regullim të atil, cilat i idhojnë pavarësi shumë madhe institucioneve drejtsis, që është në kodër të frimës uh, kontrolit dhe balancës frymën e konceptit Amerikan, mi po që në esenës, një i kryojnë edhe një lej pavarësie të madhe që shumë shpesh kesh përdoret Uh, si kur të ketë një imunitet pëllot dhe pastaj të apërdor për e gjyëtsis dhe të prokuris drejtsis në këtë ras për, për interesa politi grupeve caktura. U a këtyre, këtyre institucionëve të mos japin logari? Po, po, për arsye se sistemi i til uh, bën që për shamë në kshilin, në kshilin prokurorët të përcaktojnë se kur dhe të gjithë kryë prokuror, pastaj kryë prokurorët e kontrolon atë këshill dhe asnjëherë nuk del pothuajse as kush as kush kundër nuk ka demokraci të vërtetë dhe nuk ka mendim ndryshe zakonisht shtrohen, uh, i nënshtrohen udhëhecit dhe si rezultati i saj gjithë sistemi prokurial vepron uh, vepron mbi bazën e uh, vullnetit edhe mbi bazën e politikës që në përcakton kryo prokurori dhe këshilli ajo çka sjell është që ajo e sjell një politikë të njëjtë ndaj gjitha prokurive në vende, dhe posa qëresht ato cilat kanë tension të nalt me kriminalitetin politik edhe ekonomik, si kurse prokuria speciale dhe se si lësat saj ato i shërben grupeve të sakturat të interesit ekonomik dhe grupeve politike, më shumë se sa që i shërben drejtsis dhe luftimit të kriminalitetit. Kjo është një për arsye se pse Kosova mënyrë sistematike ka dështu që në realitet të rezultatet të mëdhaja në balafacimin me kriminalitetin e lartë. Se kriminaliteti i ullët, i qytetarëve të zakonshme, të të nuk ka një peshë caktu politike, shëshrore apo ekonomike në vend, është përgjësi sukseshëm sepse nuk ka një lloj tensioni dhe nevojë nevojë të implikimeve caktuara të qarta të, të nivelit dhe nuk ka një interes qoftë leshëm, qoftë pa leshëm këtyre mekanizma, këtyre drejtuzve të, të institucioneve të ndjekjes. Mirë po, kur përfshije nivellet e larta, pa dushim që mbronë interesat. Dhe si rezultat i saj, pastaj taj mund uh, mund, mund të uh, paracitet, ose të, të kryot percepcioni që faturën e dështimit duhet të paguaj ajo qeveri e cila qeveri, se që në realitet nuk, uh, nuk do të thotë se qeveria ka dështuar, sepse është plotësisht gjithë qeveri, në qeverit e kalura ndështë e kanë bashkëpunu shumë a shumë me krimin dhe shumë a shumë e kanë pasur një raport të një loj ortakrije të fuqishme të mbrojtjes interesa vë një një dhe, dhe përfshire së krerve të lartë të institucioneve ndjekjes, prokuroris, por edhe policis në shërbim mbrojtjes tyre, mirë po tashme është e kondërta që këto kësë sistem ndështë i shërben grupeve cilat nuk janë dhe mos dëshmërsh të me pushtetin mirë po që për brenda bojnë opozit, edhe në rrasë se për shteti mund të ketë një vullnet caktum për luftim të krimit apo të korupcionit. Këtë fundja fundit të thonë edhe raportet ndërkomtare, se nivelli i korupcionit karën me ardhin e kësaj qeverie. Mi ndoshta uh, akuzat më të qëndrush me shkojnë në adres të asaj se nuk e ka gjithur ndoshta solucionin e duhur për ti reformuar këto institucione dhe për ti demokratizuar, ti the që nuk ka demokraci, fjallavjen në në këshillin prokurorial dhe më në shumë e, instanca. Me ndoj që... Në kuptimin ka nevoj për një frim pak më matë madhe të demokratizimit. Mendoj që edhe në rrasë se qeveria ka vullnet vërtet që të bëj reforma, cilat esencialisht do të bënë ndryshime mirë në politikat e ndjekjes penale, në politikat e luftimit krimit e korupcionit, sepse unë e përsëris fjallën që Kryë minister i drejtësisë është kryë prokurorë i vende dhe kryë prokurorët e prokurive. Nuk është gjyçtarët. Gjyçtarët janë noterët e përfundimtarët një procesi ku gjithë dokumentacionin e para paranoterit duhet ta argumentoj të asil dhe ta kompletoj një prokuror i zotit që duhet ta mbroj tezën e ti dhe të binë gjykatën dhe se të njëti kanë kryë krimin. Pra gjithë, gjithë puna dhe gjithë uh, inteligenca dhe gjithë profesionalizmi dhe gjithë borra apo pesha e e hetimit i takon i prokurorit. Dhe në këtë rast në rast se prokurorët e sabotojnë procesin, gjithmonë gjykata do të jetë e dobët dhe e pamundur që të dënojë. ë Si kryeministrat e sistemit të drejtësisë, kjo qeveri nuk është që kanë nxjerrur ndoshta edhe metodologjinë e gabuar apo formën e gabuar dhe zgjidhjet e gabuara për të bërë reforma. Mirpo, mirpo mendoj që është edhe këmb lidhur e ka të pa mundër të bëj reforma nga se ka pengesa dhe për të bërë reforma. Përsa mund kam qenë një prej, prej mështetëzve, pavarësisht pikpameve të mija politike të cilën ndoshta nuk pajtojnë për shumë prej politika më brashme të qeverisis, me që ndrejtësi kam qenë prej, prej ljobuzve dhe prej mështetëzve që të një reforme esencialet këshilit prokurialet, cila është është kurorzume me miratimin e ligjit, mirë po i ligjit cili rëzohet nga gjukata kushtetuse. Dhe kjo të regon që edhe reformat cilat në pomjet parë nga ekspertë fushës mund të konsiderohen si të domës doshme dhe të rëndësishme, sabotohen nga vetë institucionet e drejtsisë. Edhe në këtë rast është e pa mundur që të bonë reformat atila cilat me të vërtet mund të kënë transformime edhe të politikave të luftimit të krimit dhe korupcionit vetëm pajtohemi se uh, nevojë për reforma në këto dy institucione ka. të instanca e domanë dhe gjyqësorit në përgjithësi po edhe të segmentit të prokurorisë. Jo, unë mendoj që nuk kanë nuk ka nevojë për reform të përgjithshme dhe nuk ka nevojë për veting të përgjithshëm sepse është shumë vështirë që gjitha mekanizmat e vettingut ndaj gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve në filtrat e caktum të dalin uh, të kaluar. Nga se uh, filtrat profesionalizmit, filtrat e performancës, edhe filtrat e uh, filtrat e integritetit, mirë po edhe edhe kontrollimi i pasurisë është e vështirë që të bëhet me historiatin e punës atyre gjyqtarëve në këto 20 apo 25 vitet e fundit. Po nga se mund mund të përshtatem kontekstit. Po mund të përshtatem, po është vështirë se si që si do të përcaktohet kriteri i integritetit. Çka nën kupton integritet? Me cilën marr zhmatet e i cili është një koncept abstrakt moral ndaj raportit me punën. Pastaj si do të matet performanca kur ata kanë kanë normë caktuar numerike, statistikore lidhur me performancën e tyre. Sepse performanca masonaj mund të ketë edhe lexim politik, që anë kuptojnë performansës asiore, apo në kuptojnë cilësiore, që ka kuptojnë cilësia, anë kuptojnë daj kriminalitetit nartë, apo të mesëm apo tëllë, cilër si mund të përkufizojmë këtë kriminalitet, si mund të bojmë një dalem, diskrepansë mes kriminalitetit politik edhe tjera. O shumë fëtirë moralizun të rena, dhe kjo ka të regu që sa so vjetë ka morë Shqipni, edhe sa so në qëfar pozicionit fëtire ka vendosë Shqipni, ku e pëthuj se është ndërprej jeta juridike, edhe numri lanë dhe në gjukatë lartë ka rritë që me vite, me vite më gjithë. Për shkak të kësaj reforme që ka prodhuar zbrastira, hapësira vende boshe, munges të korumit e tjerë e tjerë edhe cilën për shkak se sot Shqipëria nuk ka ardhur në, po të them në një, një gjendje normale dhe të jetë në hap në ko, me kohën sa i përket shërtimit të lëndëve. Kosovë jemi shumë më mirë. Jemi shumë më mirë se ku kemi qenë. Jemi shumë më mirë se Shqipëria në tregues të numrave statistika dhe reformat në Këshillin Gjyqësor nga nga Këshilli Gjyqësor dhe kryetari i ri i kanë dhënë një një of shumë pozitiv zhvillimit të shumë reforma brenda këshillit gjithësor dhe mendoj që sot proporcionalisht kshili gjithësor gjithësor brenda sistemit janë janë duke janë duke bën një punë shumë atë madhe për shkak të reformave të mëdha brenda Këshillit Gjyqësor që janë duke e stabilizuar gjendjen e lëndëve dhe trajtimin e tyre në gjykata. Pra ka një lloj edhe ngritjet përgjithësisë, edhe ngritjet transparencës, po dhe ka një lloj mbështetje të madhe nga ana e institucionit për kas këtë rast këshilli gjyqësor që gjyqësorit të arrijë rezultate më të mira sa i përket trajtimit lëndve, lëndëve, vendosjes meritore, vendosjes profesionale, vendosjes guximshme pavarësisht natyrës lëndve dhe personave të cilat akuzohen um, etj etj. Ëm uh, sepse njëta ministre ka qenë emëruar edhe në qeverinë Kurtinë. Ndoshta a kjo të regon pak edhe një farloj papjekurie politike ose ndoshta një munges të të kuptuarit të problemit të drejtsis në përgjësi, si shtylle e shtetit. Kur thot se herën e parë, kur thot ndër paracitet e para publike në cilësin e ministrës, se do të bëjmë reforme në vetingut bile për disa muaj. Uh, ndo nuk e kanë kuptuar mjaftu shumë problematikën e, e këti segmenti. Po, po, po që pozicion dhe gjë, kjo qeveri është karakterizu me një farloj euforizmit madh politik, një euforizm pa e një ofë realitetin e brendshëm, edhe zakonesht ata cilët janë shumë euforik, janë ata cilët nuk janë brenda sistemi dhe nuk e njojnë. Ministra nuk është që ka qimë brenda sistemi dhe një fushë caktume, dhe natyrisht ka mëndu që është proces shumë i thjeshtë, dhe më thonë, i marrëm, jam kontrollojnë pasonin, i bojmë dhe filtra a janë me integritet apo si janë, Mi po e kanë kuptu që nuk është proces i thjeshtë është shumë i komplikum, edhe si rëstat i saj merë shumë kohë. Menoj që Kosova nuk, nuk, nuk duhet ta bëj reformën në drejtësi si pas koncept vetingut cilën e ka paracit e, qeveria. Ajo do të hargjoj shumë ko, edhe një kosesht do të mund të bëjt dekuraimet mojën në sistem drejtsis, që pa ka shumë edhe ta pezulloj atë farfrimen pozitive cilat duke, duke jetër si dëmos në gjukota. Aje që ka është interesantë është që e, pushteti politik mund të ketë qëllime të saktura, që Kosova të mëri reforma të saktura në drejtësi. Mirë, po pastaj është edhe ona kunder të medalesa apo i rëziku, që në rras që vijen bona të reforma dhe pastaj ata antarë shillit prokjales gjithen nga ona e kuvendit, ka frikë që në tarme që një, një partije të saktume cila mund të fitaj mund të ta kontrolajë dhe pastaj edhe kontrolli e ka e kundër sepse e nuk e ruan atë pavarësinë. Mirpo është vështirë me rujt balancin kur edhe ata totalisht shfutën të pavarën dhe jetojnë si një lloj ishulli në vetë ka shër realitetin e Kosovës dhe e përdorën për interesa politike. Ashtu që këtu mendoj që është edhe çelësi i suksesit, edhe këtu është çelësi se si mund zhbohet edhe mund të ketë një efikasitet shumë më të madh. Në luftën ndaj krimit, nga se nëse koka ka nëse koka ka regulohet, pa dëshim që trupi dhe të funksionaj, se në Kosovë trupi është i nënshtru, qovë kuptimin e servilizmit, qovë kuptimin e profesionalizmit. Në rase dhe të kemi një kokë, dhe të kemi koka profesionale, dhe gudzem shme pa dëshim që edhe ata cilët nështë të jenë shumë të servilosën, do të kthehen apo do të punojnë, nga se kjo do të motivojë me ndryshimin e dhe me garancinë dhe që lënë ja u që funksionojnë, punojnë vetëm për të arritur vetëm për të synuar drejtsinë edhe vetëm sipas ligjit pa pas uh, uh, politika selektive të mbrojtjes apo politika speciale të luftimit të individëve apo grupeve ose korporatave, kompanive të caktuar me tjerë etj. Mirë, le të dalim te një perspektivë tjetër prapë për të kundruar sistemin e drejtësisë si po funksionon. Ë, uh, besoj që ë uh, ndryshimi demografik i shoqërisë, ikja e madhe, për të mos thënë masive dhe rreziku për shembull që pas një janari të të, të zbrazët një pjesë e mirë e Kosovës. A, a kanë për motiv një pjesë e madhe e qytetarëve largimin prej vendit për shkak se nuk e ndjejnë, si më thon, se vepron sistemi i i drejtësisë në mënyrë të barabartë, në mënyrë jo selektive ndaj tyre. ë ose me formulu pak më ndryshe pyetjen. Nëse të kishë funksionuar si duhet sistemi drejtësisa, do të kishë të volnet më të malë për të qëndruar me në në Kosovë? Po, pa, dëshem, unë mendoj që gjithë do njëri arsuja se pse filon me urejt vendin e vetë, edhe mos me ndjetë dashoni, janë një mori shkoqës, një mori faktorës të letë dhe pastaj kryot ajo farë bindja dhe bi bazën argumentave që këtu nuk ka jetë, këtu s'ka drejtësi, këtu është vendi dështum. Dhe kjo zakonisht i dekurajon njërës, dhe pastaj, kur nuk ka dhe drejtësi, kur edhe ta balafacohen me pa drejtësi, kur edhe shtetin nuk imbron, kur ju bëdë pa drejtësi, kur zvarit e landë me vjetë tana në përgjygje, kur trajtojnë mënyrë mizore, janë trajtojnë mënyrë shumë mizore nga në pëndënzëve, me paga tolta, me trajtime, me, me keqëpërderime, gjitha drejta që le t'ju ta konë bësë i gjithë, pa dushim që këta njerës i dekor, dekorenë, sepse njerës kërkujnë dignitet, kërkujnë një jetë më dignitetshme edhe si rezultat i sa i shohën Evropën si një model ideal, ku shteti është i fuqishëm, ku shteti mbron individin, i, i mbron drejtat e tij, ku sistemi ka arritur në nivel të funksionimit i cili nuk ka asnjë lloj krize dhe gjithçka funksionon në baza në suaza normale të pranueshme për nivelin për nivelin normal të zhvillimit në njeriu Kështu që pa dushim që ajk e kërkon atë drejtësi. Pra ndaj edhe shumë njerës finuin vendet përëndimore, sepse e shojnë si një zonë, si një vend, si një shëshnit përsosën, ku gjithë shka funksionan si pas ligjit, ku respektohet ligji, ku nuk, nuk i bot pa drejtësi individit, ku shteti e mbrun fuqeshëm të drejten ati cilë e shkelet. Po, në mëndoj që në rrasë se edhe të ne, gradualesht, në më dhe në rrasë se të, të ne, uh, uh, shteti dhe përgjësi shoshnija për mes reformat cilat mund të i bojmë, transformuat dhe ka, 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 një raport shumë ma drejt me, me dëvërtetën, me drejtsin, me, me punën e vetë, dhe e shfrydzon dhe është i kujdeshëm që t'jap drejtën në gjdo funksion cilë në ushtërën, pa dëshim që jam i bindur që njështë gradualisht do t'i frimzoj dhe do t'i akthej shprejsen që në Kosovë mund t'jetohet sepse kërë rast ka prodhu drejtsi. Po, du t'a dim një gjatë që në Kosovë nuk janë gjona të bardha se ze. Ka shumë njerëz ndershëm në për institucione, ka edhe shumë njerëz pa ka shumë prokuror ndershëm, ka prokuror pa ka gjyqtar ndershëm, ka gjyqtar pa ndershëm. Po çka është e rëndësishme është që në rast se sistemi është i fuqishëm që i eliminon dhe i lufton dhe ia vzvoglën hapësinë e veprimit të pandeshmëve në shërbim të krimit dhe korruptimit, pa dyshim që ata do si të friksohen dhe do të sillen sikur të ndeshëm edhe nëse nuk janë të ndeshëm. Sepse edhe në Evropë nuk nuk duhet ta imagjinojmë në Evropën që nuk ka prokuror të pandeshëm, me gjyqtar të pandeshëm, me funksionar shtetror në administratë pa ndeshëm, pa dyshim që ka. Mirë po në rast se mira mbi zotran, në rast se shteti ka ndërtuar një sistem tillë që let mund të zbuloj apo më një mund të eliminohet dhe dënohet dhe qytetarët e kanë vedijen që ta denoncojnë, padyshim që ai do të friksohet sepse laku i veprimit do të zvoglohet. Mendoj që kjo ka sa i përket raportit mes qytetarëve, ndoshta dhe një numri i caktuar zyrtarëve, funksionarëve shtetëror, gjyqtarëve, përgjithësi, po dhe prokurorëve, ndoshta deni më saktum jo tek niveli ku është i lartë kriminaliteti i politik dhe dhe ekonomik ku ka interesa të mëdha apo ku ka të bëjë me vrasje me ku ka të bëjë me jetën e njerëzve në lojë ë uh, mendoj që prap ka rro nivelin nuk ka ka një lloj ka një lloj uh, një lloj kujdesi më të madh ka një lloj mbikëqyrje më të madhe si rezultati i saj ka dhe një raport shumë më profesional dhe më zyrtar me me individ me qytetar me më palt me aktor të tjerë në në sistemin e drejtësisë sikurse avokat dhe padyshim që ka dhe rënë të të nivelit korrupsionit, kjo është se rezultati i rritjes së miqenisë, sepse nëse i kanë pagat nga 2000 euro, padyshim që nuk ka arsye të korruptohet as moralisht tja arsytoi vetvetes apo djalli i vetes ti që e kanë pas pagën 400-500 euro tash nuk ka arsye sepse kanë privilegje të mëdha dhe janë pozicione të mirëfillta në shoqëni sepse me 2000 euro mund të bësh një jetë mirë në Kosovë. Mirësisha këto temat që riciklohen vazhdimisht, për shembull çështja e shamijave. A flet kjo në një farë për një po ashtu një mungesë të adresimit të drejtë të çështjes. Para disa ditësh Ministrja e arsimit tha që pak a shumë e pat një deklaratë që sesoj nuk e di nëse ishte citati i drejtë. Un po parafrazoj që nuk do të ketë shamia në përshkolla sepse ne jemi shtet laik. Mendoj që kjo është një çështje e trashëguar për gjitha qeverive para prake nga vitit 2010, është një, është një mentalitet i gabuar sekular, i një loj feje sekular në shëshnin ton, e cila e portretizan hapsirën publike si një sferë që elementet e, e të, feta, t apo të fetaris nuk janë prezente sepse përjashtan shtë anë laike, mendoj që ky është një koncept i gabuar dhe qëllimisht i keq interpretuar. Është i gabuar për arsye se laicizmi lajci, lajci, si doktrinë në esencë përcakton neutralitetin e shtetit ndaj feve, po ana dytë e medaljes është që garanton maksimumin e drejtave të drejtave të lirive fetare brenda një shoqnie laike. Në këtë rast, shteti është garantus i e, e, diverzitetit dhe e, është një loj administratori i jetës e qytetarëve pavarësisht dalimeve tyre. Në këtë kontekst, shteti ka për garantim, vetëm, ka për qëllim vetëm që të garantoj ligjin, vetëm të garantoj zbatimin e ligjit. Shteti nuk është gjyshtari i cili e përcaktën se si duhet zbatohet këj koncept praktikë ai dileja po ai ajo ai, ai formulim kodër pikës 13 nën 13 të të udhëzimit administrativ dhënur me shkollat e mesme ë të vitit 2010 ajo është i kundër kundërkushtetues është në kundërshtim edhe me kushtetutën frymën e kushtetutës edhe me edhe me ligjin për arsimin ë uh, ë uh, universitar arsimin e mesëm ë tojt dhe të mesëm Pse për arsye se liria apo e drejta e manifestimit fes është e garantuar me kushtetut? Në këtë rast, udhëzimet administrative duhet të subërdinon të në normave norma kushtetuse dhe nuk mund të bijen këndështim me atë frimë. Pa është të dhe me ligjin, ligjin për shkollem, nuk, ligjin për arsim, arsimin e mesëm, nuk, nuk mund të kufizohet e drejta e shkollimit asë një individi. Këtë rast pavarësisht pikpamjes, pavarësisht përkatësisë të identitare apo pavarësisht petkut identitar të cilën ai përfacën dhe e bart. Shamia është një element i fuqishëm i identitetit fetar islam te gruaja dhe si rezultati i saj ajo duhet zbatohet në emër të respektimit komplet të drejtave bazike, të cilat i garanton kushtetuta dhe i garanton një shoqëni demokratike, e në këtë rast në shoqënin tonë, e cila nuk është shoqëni sekulare, po është shoshni muslimane, sepse shumica e popullatës janë muslimanë. Mirë, po pushteti sot është ë pushteti sot është i i sekularizuar në kuptimin e pikpamjeve dhe identitare. Pra nuk kanë tolerancë ndaj vetë për katësisë tyne. Në kuptimin nominal e përcaktojnë veten si musliman mirë, po nuk kanë tolerancë. Po sikur të mos ishin muslimanat ishin 2% 3 edhe 1% ju takojnë këto drejtat. Dhe kjo mendoj që është një një qasje e, ka pa dushem diskriminuse, edhe është pa që është një qasje jash zakonisht kompleksive dhe komp e, që paracet një kompleks të jash zakonshëm e, politik dhe social qeverive caktume, po dhe kësoj kategorie shoshnore cila neve që, na qeveris, që do më ka një loj e, para gjukimi dhe një lloj pikpamje shumë armiqësore ndaj elementeve të dukshme fetare. Do të thotë ata e kanë perceptionin që në rast se shkolla do të do të lejoj shamia do të do të jepet edhe ajo liri e madhe vajzave që të mbulohen, mirë po e drejtë e tyne, edhe në rrasë se në praktik nuk do të dela që të mbulohen gjitha vajzat në shkollë të mesme, apo edhe në shkollë të filore një pjesë, apo edhe në fakultet, dhe pse nuk ka kufizim, e kam percepcionin mirë po shtë drejtë e tyre, sepse na jem një shëshni e lirë, edhe kem pjesë besimit ton, ata që le dëshirojnë me praktu, praktiku besimin e tyre, e kanë këtë drejt. Mendoj që jo gjdo të ditë më, gjdo të është, e gjdo të ditë është më është vonë, që njëre për gjithmonë të largohet kë formulemi tërpshëm, e cili kryon tensione dhe shqecime tek ata ta prendë, cilët nesër du i dërgojnë në përshkolla dhe du t'balafacion me loj-loj avokati, me loj loj fushate, duhet vetë a marrin ligjin dorë që të ashtynë me gjitha forësat, me gjitha njerëz, me gjitha diplomat, e, me gjithë diplomat shëshnorë, social, hëgjolarë e tjere tjere, për të mbrojtu një drejtë që në në garantë të ligjë. Po, kjo është të e, që ka një politikë, politikë, kjo është shëshni, po të më mirë me thëmë shëshni politike, në përgjësit gjitha partitë, sepse asë njëna nuk është distancu nga kjo nga nga, nga një, në, një, ose ka premtuar që do ta heq këtë dispozitë as që është distancu apo ka kërku falje me faktin që nuk e ka heq, mendoj që është një shoshni që e ka një averzion edhe një paragjykim shumë të madh islamofob dhe si rezultat i saj pa u largu kjo nuk do të mund të zhbohet edhe ai tensioni i cili padyshim do të jetë i vazhdueshëm deri sa të heqet kjo pjesë e udhëzimit atmosferë. Në fund ja fundja unë e di që je njësë edhe këti dimenzioni fundi fundit ndoshta këto burojnë edhe prej ideologjisë politike. Kur e sheh në një spektër pak më të gjatë, qeveria kësaj u ka kriju hapësirë edhe disa projekt ligjeve, edhe disa ligjeve, edhe disa dispozitave tjera që uh, e tregojnë uh, një mënyrë çasjen e tyre ose pozicionin e tyre ideologjik politik si një e majt uh, ekstreme liberale. Ë uh, fundi fundit si mund ta komentojmë ndryshe për shembull ligjin për fekondim artificial i cili u kundërshtua nga një pjesë e deputetëve konservatorë në në kuvent. Po kjo ligj ka disa dy dispozita shumë shqetësuese dhe shumë të rrezikshme për të ardhmen e shoqërisë tonë, pasi që ajo prodhon një lloj uh, modeli tri të asoj se qka shëshnija për sëptënësit moralshme, në rrasë e bazë, bërtham e formimit moralshme ka qenë familja, apo martesa mes një burri dhe një gruaje dhe frytë të cilat lindin fëmijët nga ajo martesë. Sot në në këtë konceptin e degenerimit të mas social ku njeriu fillon prej pikës që përmes të majtës liberale të amrijat gjendin utopike, cilë e përshun Marksi, individi dhe shëqëria, përmes rënimit asaj qëka është e vjetër, e që në realitet janë sistemi vlerave morale universale, që i kanë karakterizu shëqëni tradicionale, pa asë një dalem, Mendoj që kjo është duke prodhu edhe tek ne ato që secili të marrë të drejtën të përcaktojë se çka është morali deri ku është kufini dhe të, të eliminoj kufit. Përveç eliminimit kufinve, të kufive, që në esencë janë të rrezikshëm sepse e shkatërron uh, atë konsenzusin e përgjithshëm të pashkruar të vlerave që shoqëria i ka dhe i ka pas, sa i përket asaj se si çka e ka perceptuar të mirë apo të keqe, e rënë në mënyrë tashpër që është shumë e rrezikshme për gjeneratat e ardhshme, sepse po e shohim Evropën se ku ka mbyrë nivelin moral dhe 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 dhe, dhe mund ta parashikojmë se çka na pret neve në rast se fillojmë vazhdojmë të kopju. kjo është e rrezikshme edhe edhe në aspekte konkrete sepse ata fëmijë për shembull e drejta për me e, e drejta për me pas fekundë artificial një grua e pamartur dhe me morë spermën nga një donator i panjohur kjo pastaj i acenon të drejtën të drejtën e fëmijës për përprind i acenon të drejtën që të ketë prind i acenon të drejtën që ket prind, të ketë familje i acenon të drejtën që familie, të jetë trashëgimtar i acenon të drejtën që të ketë familje nga ana e babait i acenon të drejtën që të një pasardhësit bëhet subjekt i bullizimit në një shkollë sepse mund të ka fëmijë tim, cilët shoqënia solidarizohet, ngushllohet, mbështetet, sepse e din që i ka vdek baba. Në aksident, luftë, vdekje natyrale etj etj dhe e mbështet shoqënia. Pa e din që e kanë ajh, e kanë një gjysh, e kanë e kanë një trunk familjar, e kanë një bjem nga babai i tij, e kanë një gjak me të cilën smartohet. Mirë po në këtë rast nuk din kanë ka ko gjak. Nuk dinin kujt është. Ai do thotë do të jetë gjithë në një një kaos me ndorë që të kërkoj pëse unë s'kam babë, pëse mu më është mu e drejta me, me, me një babën. Ne nuk mund të bojmë eksperimente shëshnore, Kosova nuk duhet jetë vendi eksperimente shëshnore. Ne duhet të jemi vigilente dhe të vedeshëm që këtu e në shumë të moja. Kam pa një dokumentar në Amerikë, e njëta gja që e leju, mirë pa atër ka qenë te gratë që s'kan mundur me lindë, jo te gratë që s'kan dashë më martu, po që kam pas probleme, doktorri ka vendosë spermen e ti në vend të donatorëve në vend të burrave të tyre. Dhe si ta thoj, gjithë qyteza ka ndalë vëlla vëllazër dhe motra, do zbuluar mas 30 vjetëve përmes një programi të ADN-s ku ku i kanë bëu meç ADN apo ësh ësh uh, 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 si matjen, tem, kërën, matjen, kërën, matjen apo shikimin e afërsisë së ADN-s gjenetike dhe kanë dalë që gjithë qyteti në gjenerat janë 30-40 vjeqarë janë, janë, janë fëmi të njëti, dikon 300-400 fëmi. Tash, në kësë skenarë është skenarë ndo shta, më shëmë tu, mirë po, këtë rasë du të adim që mund të jetë i njëti person, dhe ata i nuk e din që njësën mund, të kjetë motër, po për te i sojë, mi afton këto tjirat, që ti pja më hëndi të drejta natyrore, njerëzore, morale, individit, mos me pas, babë, kjo është më vrasi se si ti vdes babaj. Ashtu që kjo është një një politikë shumë e gabume, shumë e shumë shumë destruktive edhe mbështet se e, kjo qeveri ka të regu që ka politikë qartë ideologike për mbështet politikat liberale. Dhe më thonë është e qartë që gjitha agendat të cilat vinë nga e, e, përpërkrojën në, e avancimit të komunitetit LGBT, politika feministe, politikave të tila, cilat në esenë si edhe këto feministe, sepse në më brojtës drejtës grus, i dhojnë një, i dhojnë një, e, e, i dhojnë grus, dhe më thonë një drejtë cilën nuk duhet të takoj. Sepse kjo është, kjo nuk është e drejtë, kjo është e drejtë e cila nuk duhet të takoj, edhe duhet t'a akofizoj shëshnija, sepse kjo drejtë prodhon një të pa drejtë modhe për ato cilën dhe të asilë, dhe të asilë njëtë. Ashtu që kjo, kjo qeveri ka politikë sistematike të avancimit këtyre, këtyre politikave, bi baza ideologjikis majt liberale, edhe cilat janë shumë të rëzekshme, edhe cilat nuk kanë qenë përhapuna ka që shpejt me një vrull ka që të madhë nga qeverit e ka lura, pavarësish në bështetis edhe tyre cilat nuk, nuk jam një staj. Mirë po, mendoj që pa dushim që do të kemë pasoja fa në shëshni, sepse do të transformojnë, edhe kuptimet e shoqënisë për ato se çka është e mirë, çka është e keqe, çka është e lejuar, çka s'është e lejuar. Sepse në rast që bëhet e lejuar, ajo pastaj bëhet edhe nur morale e ar arsytimit të individit mbi drejtën e saj. Thotë, "Mu ma lën ligji, mu ligji ma përcakton moralin çka është e mirë, çka s'është e keqe." Unë se një bazën e ose burimin e formimit moral mbi besimin në Zot ose mbi librat e shejtit. Nuk e kam këtë burim, kështu mu ma më përcakton ligji, më ka dhënë drejt ligjvënës, ligjvënës buroj nga populli, populli më ka dhënë drejtën përmes përfaqësuesve vet. Kjo është uh, zinxhirore, arsytimi moral i individit nesër kur në dukuri deri më deri më sot, deri në ku e pa pranueshme dhe pa mendueshme që do të jetë e opun shoshni. Nesër mund të jetë normale dhe mund të jetë pra, jo mund të jetë e pranuar dhe do të jetë e mbrojtur nga, nga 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 shteti dhe do tjetë normal në shëshri, sepse shteti do tjetë mbrojtje ligjore dhe do ta konsideroj si të lejume, në rrëllë me shtetë pranume. I këndje, kur debatet sot që zhvillohen kudo në përëndim, duke përshirë Amerikën, Kanadën, ili kështë edhe protesta së fundi. Nuk është një problem, vetëm ju një, dhe mënë po balafacohën dy rryma ideologjike, politike, në këtë farmesi. Mune mendoj që eh, liberalt e kanë nënështruar përgjësi për, për endimin edhe kjo liber, këto i dit liberale janë avancuar atë shumë dhe kanë pasë një mështjeti asë madhe financiare dhe politike fëllemesh financiare për shkakt interesave të saktume po pas taj dhe politike sa që shëqnija është transformuar dhe një tash ka fillu shëqnija të ketë një revolt madhe nga jë që ka vetë ka përdup edhe si rezultat i saj ende në çdo shoqëni ekziston një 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 pjesë të caktuar me shoqëni se cila spajtohet dhe natyrisht në veritet nga ajo çka i ka sjell. Do të thonë ku fëmia nuk mund ta çojë sjelljen homoseksuale smundje për arsye se mund të merret e drejta prindërore. Pra prindit privohet nga fëmiu i vet për shkak të terrorit terrorit systemat. intolerant të liberalëve në rast të mos pajtohesh me idetë të tyre sepse liberalët kanë tezë që E, ata janë tolerant vetëm nëse pajtohesh me ta, nëse s'pajtohesh me ta, intolerant. Pra e kanë sensin e diktaturës sepse mendojnë që e, premisa e asoj që është e drejtë buron nga premisa tyne. Në rast që nuk buron nga premisa tyre ose nuk përshtatesh me premisat e tyre të kuptimeve, nuk kanë tolerancë. Në realitet i krijojnë këtë shtypje ndaj grupeve të tjera. Edhe sot është një perëndimore natyrisht që e ka pa po produktin asoj që ka, ka ushqyer dhe e ka pa po konstruksionin e e, e kësaj po them clownit ose kësaj kësaj figure të shëmtuara që ai ka në shoshniu ka përhap ka shumë këtij Frankenstein. Këti Frankenstein dhe ka pa po pasojat tek gjeneratat e reja, e ka pa po se kjo ka krijuar një mentalitet të rinë shoshni. Dhe si rezultati i saj e ka pa po që është duke e zhbu familjen, është duke e shkatërru familjen, është duke i këthy fmit edhe në rrasë se jo homoseksual është duke këthy në mbështet së të tyne, pra është këthy në një normalitet, është këthy në një trend social, është këthy në një mod të kohës. Edhe së rëstati saj, që shëshnia është egzistën një grupi vedeshëm që reagonë, edhe në që do të reagojnë, sepse këto janë transverzitet, mm. vizitat në për kopshtet fmive, prezentimi dhe më thonë në për, për ndeja, e tjere shfaqja e pjesëve intime të tyre që të mësohen. Kjo është një perverzitet, kjo është një shëmtim e madh, që në nuk e pranon asnjë njerëz normal. Mirë, po tash normaliteti e ka marr konceptin relative dhe e përcakt e përcakton se çeli sipas sipas orientimit dhe bazës formimit të Na mendoj si shoqni që na duhet të vëdësojmë veten e tjerë që duhet mbrumi nga kjo se na do të vimë në një gjendje të Evropës. Por ndukur do të vim, dështë ta do të jetë vonë, sepse keqja do të përhapet dhe më shumë. Ne duhet të janë gushtojme apsiren të keqës, nuk duhet të alojnë përhapet, për këtë razit duhet të imbrujme ato që janë vlera të përgjeshme morale që i ka karakterizu shështë tradicionale në ba baza dalimeve fetare, apo etnike, apo komtare, dhe në bi bazën e sajtë duhet të ruhet ajo që quetë social i vlerave e cila në realitet është e, do, është e domosdoshme sepse çdo gjë e cila nuk është e nevojshme mundru, është e domosdoshme mos më Në rast se ato vlera janë kon të mira, do sot ne i përmendemi si shqiptarë që duhet mi rujt, na duhet mi rujt. Jo gjithçka që ka na vjen për perëndimin do të më marr. Sepse perëndimi sot vet vet në Itali, në vende të tjera, në Poloni, në Finlandë në Suedi, në vende të tjera e djathta po vjen pushtet me këto kauza. Nuk vjen djathta me kauzat luftës ndaj Rusis, apo të një sistemi tri për zhvillimin e komik të atyre vendet cilat jenë vendet zhvillura, apo problemeve tjera sa ata i kanë kalu sfidat cilat ne i kemë, mi po jenë duke orë pikri me imbrojt që të konceptet cilat sa dhe imbrojt në djatëta në përbot. Uh, hipotetikisht, sepse jemi farën fund të emisionit, po uh, në skenën politike sa të mungon një zë i konsoliduar që përmendët i, i së djaftës. Në rast se një mënyrë agjenda e, e çeverive, jo vetëm e kësaj, por edhe të tjera, vijnë kësaj me ushtru ë mbi shoqërinë, një farë lloj presioni për përthithur vlerat të tilla liberale, a do të krijojë tensione apo ku do ta çojë shoqërinë? Po padyshim, padyshim mendoj që pavarësisht që Kosova ka sfida të ndryshme, Kos, Kosova pa dushim që në tarnën do të balafaqot me, me sfidat kësoj natyre dhe natyre që shëshnia do të ketë nevoj për rështeme dhe një, shëshnia do të rështohet ka shqyt atyre cilet ka një opozit dhe vërtet dhe ka një pikpamje të qartë politike, ka rëshi kundështimit dhe balafacimit me këtë politik e cila dëshërën që të avancoj mënyrë të pashmakshme, tashpër dhe të fuqeshme gjitha këto ide cilat e rëzikojnë shëshnin tonë mendoj që po dhe mendoj që është e rëndësishme që në shoshni tonë nuk ka djath. Shoshni tonë e djath formal është LDK-ja dhe AK-ja. Po në sens nuk janë djatha, mund të jenë djatha vetëm në koncepte politike, në koncepte ekonomike, dhe më thonë se si e shojnë ekonomin, ashtu si që shetë djatha, cila dalot për nga e majta, në saj përket, uh, saj përket mbr, uh, një ekonomie më të lirë, mbështetjen për bizneset e mëdha të mesme, zhvillimin më të madh për mes investimeve të huaja, mirë po uh, një, jo fokus në politika sociale, mirë po saj përket aspekteve tjera, e djatha i mbrun vlerat konservatore, e djatha e ka bazën e formimit moral politik të saj mbi bazën e besimit në Zot, mbi bazën e drejtës synore që bëron nga librat e shajtë. Pra e djatha i mbrun që ato vlera morale universale të cilat uh, i kanë karakterizu shëshnit fetare dërin në e kësaj kohë ku dominohen nga vlerat liberale që si vlera. Në këtë sens, mendoj ndoj që ka me qene do mëzosh me me e djath naturale, një djath e cila uh, kom i mbrojt vlerat me figurat politike cilat besojnë ato vlerat, cilat i jetsojnë ato vlerat në vetë jetën e ty në shëshnurë dhe individuale. Këtë ras djatha tona e në djatha vetëm sa për me mu konsideru djatha, se në realitet nuk mbrojnë, asë gjashma shumë LDK-ja, cila së është e djatha spak, dhe LDK-ja i ka ndimu vëtë vendosis për të votu li, ligje për fertilizim, fertilizim artificial në ledzim par, cila djatha e mbrojnë një degenerim dhe degradim të ilë të Pra LDK-ja ka politikë të soj që është karakteristike pa një kullim për mirë fedhë, pra është e edhe me interesat caktume, nuk ka një politikë parimore, pra edhe nuk jeton me ato vlera cila do duhet i mbrun të nëse të të vetës e drejë, djathë, nëse të jemi djathë, kemi me bot djathën. Djatha nuk eksiston, eksiston vetëm si, si koncept, koncept i shkruar formal. Dhe duhet të vinë një shëshni një alternativë dhe besoj që vetë koha do të aprodhoj një alternativë nga se thyrja dhe dëshprimi dhe nevoja njerëzve për të mbrojtur, për të mbrojtur ato që për ta është të rëndësishme dhe besojnë dhe dinë rrezikun, rrezikun që në rast se zmbrohet se çfarë pasoja afatgjate do të sjellë për gjeneratat e ardhme pa dyshim që do të jetë. Sepse vetëm kësaj soi do të kemi një ballafaqim real, sinqert, të drejtë dhe të plot karshi një të majte shumë ideologjike edhe shumë bështetëse e këtyre politikave dhe këtyre agendaturave cilat në esencë rrezikojnë të ardhmen sociale të shoqënisë tonë. Zotë Bytyçi, falënderit shumë për këtë, këtë këto që i Ju shpresoj të ju kemi prapë për në raste tjera. Faleminderit e juve për ftesën. Më së nderuar, kaq kishëm për këtë emision. Uh, mos harroni të na ndiqni çdo të martë në Radio Televizionin Iliria nga ora 20 si dhe në kanalet tona zyrtare të gazetës online for drejt. Faleminderit shumë.